të ne vijojmë të jemi sërish në komunikim të drejtë për drejtë me Elvisilën, por do të zhvendosemi tani më nga vreshtat e rrushit tek një tjetër çështje, do të shkojmë në gjatër të Lezhës, aty ku edhe është ndërtuar kampi i refugjatëve dhe Elvis përveç sigurisë që do të ketë brenda kampit nga karabinierët italianë, së fundmi është thënë që do të ketë edhe një siguri nga jashtë nga policia shqiptare. Çfarë mund të na thuash? Po, në fakt, Alda, tashmë e gjithë vëmendja prej disa muajsh është përqendruar te kampi i refugjatëve në gjadër të Lezhës, i cili po vjen të ndërtohet, punimet e të cilit janë drejt fundit, pakën sipas edhe informacioneve që ne kemi deri në fund të muajit shtator, gjithçka do të jetë gati, por ende nuk ka një afat se kur mund të vijë në funksion për të qenë pra kur mund të vinë edhe refugjatët e parë përmes Italisë nga vendet e tjera referuar edhe asaj marrëveshje mes qeverisë shqiptare dhe asaj italiane. Prej disa ditësh, siç kemi raportuar edhe ditën e djeshme, në gjadër kanë mbritur karabinierët italianë, të cilët kanë marrë në administrim e kampin e refugjatëve, ndonë se punimet nuk kanë përfunduar ende, por nga ana tjetër siguria do të jetë në fokus të qeverive të dy vendeve, pra të autoriteteve të dy vendeve, ku si pas informacioneve që ne kemi, siguria brenda kampit do të garantohet nga pala italiane, ndërsa për rreth ti nga ana e autoriteteve shqiptare. Dhe për këtë qëllim, në drejtorinë vendore të policisë së Lezhës do të ngrihet një strukturë e posaçme e cila do të jetë në dispozicion pikërisht të kampit të refugjatëve në gjadër të Lezhës, ku do të jenë rreth 80 efektiv policie dhe disa oficerë të cilët do të bashkërëndojnë e veprimet pikërisht me autoritetet italiane dhe ata do të qëndrojnë në ambjendet për rreth kampit për të garantuar sigurin pikërisht për refugjatët të cilët do të vendosen këtu deri në shqyrtim të kërkesave për azil, duke ju referuar edhe atyre kritereve të cilët janë të nënshkruar edhe në marrëveshje pikërisht midis dy qeverive. Por ajo që farë thuat është fakti se tashmë do të ketë një vëmendje të shtuar sa i përket sigurisë, që prej ardhjes së karabinierëve italian ka dhe prezencë të policisë së Lezhës, të cilët qëndrojnë dhe patrullojnë në ambientet e jashtme pikërisht të kampit, i cili është ngritur brenda bazës ushtarake. Por nga ana tjetër, me fillimin e zbatimit të marrëveshjes, marrëdhën e grupit të parë të refugjatëve, normalisht do të jetë gati edhe struktura në drejtorinë vendore të policisë së Lezhës, e cila do të jetë në dispozicion të kampit të refugjatëve në gjadër të Lezhës për të garantuar pikërisht sigurinë për gjithë ata që do të vendosen në këtë kamp punimet, të cilit tashmë po shkojnë drejt fundit, ndërsa për sa i përket qendrës pritëse në Shëngjin, ajo do të administrohet, pra dhe siguria do të garantohet vetëm nga ana e palës italiane. E qartë. Mirë, Visi, faleminderit për detajet që na përcolla.